Duket sigur jemi buzë një lumi, por jo, në fakt kjo është një rrugë në zemër të lagjes 13 në plazh të qytetit të Durrësit. Siç shihet edhe nga pamjet, kjo rrugë e cila gjatë gjithë kohës përdoret shumë nga banorët për gjatë saj, tashmë ka dalë jashtë funksionit. Gropa të mëdha të mbushura me ujë janë problem jo vetëm për këmbësorët, por edhe për automjetet të cilat rrezikojnë ndonjë defekt të mundshëm si nga uji ashtu edhe nga të papriturat që ai fsheh. Problemi më madhor që ka zona e plazhit, por edhe i gjithë qyteti i Durrësit, janë këto përmbytje që shkaktojnë nga reshjet e shiut në mungesë të një sistemi funksional dhe efektiv kanalizimesh. Niveli i ujit është i lartë dhe rrezikon edhe përmbytjen e shtëpive të cilat gjenden shumë pranë rrugës. Shira tashmë kanë filluar dhe asnjëherë nuk i dihet sa mund të zgjasin, por një gjë është e sigurt, kjo rrugë për sa kohë do të mbetet e pashtruar dhe me kanalizime të munguara, do të përfundojë në këtë gjendje e mbuluar nga uji, duke i sjell probleme njerëzve. Ndërkohë që është edhe dëshmi e punës së munguar të bashkisë së Durrësit.